Prajnada, prajndetje të gjithë ekipit aty. Përshëndetje, përshëndetje. Është doktoresha Antela edhe? Doktoresha Alda, doktoresha Nevita. A, dhe Nevita, se nuk dalojnë nga maskat. Nuk dalojnë. Po, jemi po aq të bukura edhe me maska. A, sa mirë, di, po të rregullohet, pra, të rregullohet. Forca, forca. Do ja dalim, sot jemi shumë duksuar, sepse kemi dhe dy personat që i kemi gati për të nxjerrë nga spitali. Ky është lajmi i mirë. Gëzimi është palësh, edhe për ata vetë pushëruar, që është më e rëndësishme, dhe dyta edhe për ne, që na gëzon që puna e kryer deri tani na dha dy raste të suksesshëm. Ju lumt. Sigurisht që kemi pritje edhe për punë të mira, për të gjithë të bëjmë maksimumin e mundshëm për të shërbyer deri në fund. Po gjendja e pacientëve? Të tjerë? Edhe pacientët që janë në reanimacion, janë dy prej tyre janë në gjendje relativisht më të mirë. Kështu që dhe ky lajm na gëzon pa mas sot që jemi duke folur. Edhe të shtruarit në avione, janë një pjesë të tyre janë në atë gjendje mesatare, se ne nuk e themi kollaj fjalën e mirë e mirë, duhet të bindemi, por kemi shenja pozitive dhe të mira edhe nga këta pacientët që janë të shtruar brenda. Por natyrisht shtrimi i smurve në terapi intensive duhet të shtojë vëmendjen e qytetarëve që qëndroni të mbyllur brenda, mos frekuentoni ambientet ku do që jeni, sepse vetëm kështu e kemi të mundur për ta fituar këtë betejë. Kjo është një thirrje që ne nuk do të pushojmë së të. Është e vërtet. Edhe Ana Devila të thonte. Po. Si doktoresha, doktoresha Alda. Doktoresha Alda ne kemi në kryet shërbimit sot. Sot është ajo që e ka përgjegjësinë. Doktoresha Roja. Doktoresha Roja. Sot e ka pushtetin doktoresha Alda. Po, po. Forca doktoresha. Ne mesazhin në shkollë. Ne në shërbim, popullin në shtëpi. Ne në shërbim që ta fitojmë këtë betejë. Faleminderit doktoresha. Ju lutem. Ky është mesazhi. Ky është mesazhi dhe unë dua që t'ju inkurajoj edhe ju përqafoj fort nga larg, fizikisht jemi larg, por me zemër dhe me mendje jam aty dhe jemi bashk dhe shpresoj shumë që edhe kjo ditë të kaloj mirë, sepse jemi duke monitoruar çdo ditë përpara të panjohurave të mëdha që ka ky virus. Ndaj vetëm me forcën tuaj, me profesionalizmin tuaj mund ta përballim, por gjithashtu edhe me mbështetjen edhe me bashkëpunimin e gjithë qytetarëve. Unë ju falenderoj fort dhe gjithashtu edhe ekipin tjetër të mjekëve dhe infermierëve që janë në shërbim sot, edhe do dëgjohemi sërish nesër si gjithmonë. Punë të mbarë. Punë të mbarë. Faleminderit për lajmet e mira. Faleminderit. Punë të mbarë.